Ata duhet të zhdukeshin sepse kryen krimin në shekullit. Berisha i përgjigjet Shotës zbulon kush i vrau Haklajt e Tropojës. Ish kryeministri Sali Berisha ka deklaruar se vrasësit e Haklajve janë të njëjtë që vran Azemajdarin. Gjatë një prononcimi për një emision televiziv, mbrëmjen e SH-s, Berisha tha se Haklajt e Tropojës i vrau shteti duke mohuar të ketë gisht në ngjarje të rënda. Ata që vran Azemin zhduken dhe Haklajt. Ata duhet të zhdukeshin sepse kryen krimin në shekullit. Ata ishin terrorist, kur Tropoja nuk ka njohur një band plaçkice të këtij lloji, përdhunues dhe kriminal. Vetëm shteti mund t'i vriste ata, vetëm shteti mund të bënte diçka të tillë, duke bërë kombinime me familjet e viktimave. Ata ishin të angazhuar. Kujtojmë se Zulfia Haklaj drejtoi gishtin publikisht tek Sali Berisha për vrasjen e vëllezërve të saj. Në familjen time ka 14 persona të vrarë dhe përgjegjës kryesor për këtë është Sali Berisha. Ne kërkojmë drejtësi, unë jetoj për të dëshmuar, ka deklaruar Zulfia Haklaj.